Një zjarr dogji një apartament, ndërsa gjithë banorët e pallatit është dashur që të evakuohen sot në Durrës. Një banesë në zonën e plazhit u shkrumbua totalisht nga flakët paraditen e së njëjtes. Ngjarja ndodhi në afërsi të ish rajonit të policisë në lagje me numër 13, e njohur si zona e plazhit, ku ka marrë flak banesa në katin e dytë të pallatit. Pamjet e marra nga operatori Adrianet Televizion nga vendi i ngjarjes tregojnë se në operacion për shuarin e flakve janë bërë bashkë 5 njësi të forcave zjarfikse. Banorët e ndodhur në pallat në momentin e rënjes së zjarrit është dashur të evakuohen. Pas disa orë punë me flakët, situata është vënë në kontroll. Ende nuk dihen shkaqet e zjarrit që përfshiu apartamentin, por dyshohet paraprakisht për një shkëndij elektrike. Si pasojë rënjes së këtij zjarri, janë shkaktuar dëme të mëdha materiale, pasi e gjithë banesa është krumbuar.